Përpara 29 nëntorit të vitit 2019, në këtë hapësirë ngrihej një pallat 6 katësh me numër 1032. Por tërmeti fund nëntorit jo vetëm e dëmtoi rënd, por la pas edhe dy viktima banore të tij. Tashmë në truallin ku ndodhi pallati i njohur si i Baronsit, po ngrihet një lulishte dhe më pas aty do të vendoset edhe një memorial në ndërim të jetëve të humbura. Familjet që kanë humbur banesat si pasojë shembjes nga tërmeti kanë protestuar vazhdimisht përpara Bashkisë së Durrësit për rindërtimin e pallatit në të njëjtin truall, por kërkesa e tyre nuk është marrë parasysh nga institucionet. Autoriteti vendor ka vendosur që pallatet e shembura nga tërmeti ku ka pasur viktima nuk do të rindërtohen në të njëjtin truall. Për sa i përket strehimit të banorëve të pallatit të Baronsit, Bashkia e Durrësit ka bërë me dije se këto familje do të strehohen në apartamentet në pallatin e Kastratit që do të rindërtohet në lagjet numër 17 të qytetit.